110 emrave të vetëvendosjes që synoj një ulse në kuvent u prin Albin Kurti. Ky i fundit u prin edhe 4 të tjerve në listën e emrave që në fakt nuk e plotësojnë kushtin për qenë deputat. Kurti, Albulena Haxhiu, Liborn Aliu, Labinot Demi e Bajram Avriqi janë emrat që këshilli gjyqësor i dorëzoi të mërkurën në KQZ, për të treguar se të njëjtit kanë marrë gjykim dënues të formës së prerë në 3 vitet e fundit. Por në këtë subjekt po thonë se KGK i shqyrtoj listat për interesat të dikujt dhe nuk do të largojnë emrin e Albin Kurtit nga lista. Ne nuk pajtohemi në asnjë mënyrë me këtë çfarë potentojnë të bëjnë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pa dyshim që për neve është e papranueshme çfarë do përpjekja apo kërkese për të bërë diçka të tillë. Këta nuk kanë ide se çdo të ndodhë nëse KGK e heq Kurtin nga lista, por janë të sigurt për diçka. Nuk mund paragjykoj në qofë se ose si do të ndodhë me këtë qështje. Albin Kurti do tjetë kryeministri i ardhshëm i Republikës Kosovës, sepse këtë e duan qytetarët. Emra që si pas kushtetueses si plotësojnë kriteret për të qenë pjesë e kuvendit ka edhe në listën e AAK-s, 4 sosh. Njëri numrin 2 e tjetëri 20 ndajnë të njëjtin biamër, por partia akoma po heshtë për ta. Doktori Shemseddin Dreshaj e ka pranuar se është dënuar, por si pas ti, këshili gjyqësor ka gabuar me qenë se dënimi ti është shqiptuar në 2017 dhe është më i vjetër se sa 3 vjetët e fundit. Mirë po, si pas ti, partia nuk po lejon të dalë dhe të prononcohet para kamerës nëse do të ushtroj ankesë apo jo. Të qasëm nuk janë as zyrtarë tjerë të kësaj partia. Partia Demokratike e Kosovës ka vetëm një kandidat të dënuar, Lidhja Demokratike 2 e Nisma Socialdemokrate plot 12. 23 emrat e tjerë u përkasin partive me shumicë jo shqiptare. Në përgjithësi, janë 27 kandidat nga rreth 1080, të cilët janë shpallur fajtor për vepër penale me një vendim përfundimtar të gjykatës në 3 vitet e fundit. Të gjitha partit do t'i pranojnë emrat e papërshtatshëm për kuvend dhe kanë mundësi t'i tërheqin emrat deri më 22 janar, me që në këtë ditë do të vendos për certifikimin e tyre edhe KQZ. E kush nuk heq do të dorë nga kandidimi ka mundësi të ushtroj ankesë në PZAP e Gjykatë Supreme. Proces ky që do të përfundoj më së largu deri më 31 janar me që në ditën e parë të shkurtit, hedhet shorti për numrat me të cilët përfaqësohen partit politike.